Një grua me dy fëmijë të saj të mitur në Dajç të Lezhës kanë përjetuar terror pasi banesa e tyre u kontrollua në mëngjesherët nga policia. Kristina Gjinaj ka dëgjuar të bërtiturat e policisë dhe ka parë fëmijët e traumatizuar dhe të shtrirë për tokë, ndërsa Blut, që pas ikjes së tyre ka mësuar se janë nga FNSH-ja e Shkodrës, që kanë tentuar të hyjnë nga dritaret duke dëmtuar dhe pronën e tyre. Pavarësisht frikës, ajo ka hapur derën duke përballur me forcën e tyre, por pa i dhënë asnjë shpjegim për situatën e krijuar. Pas largimit të policisë, ajo ka lajmëruar bashortin që ndodhej si punëtor në Maltëzi, duke i kërkuar që të kthehej për shkak të frikës që kishin përjetuar dhe traumës që kishin fëmijët e tyre 14 dhe 16 vjeç. Artan Gjina është kthyer më një herë dhe ka kërkuar shpjegime, por që ende nuk i ka marrë. Ai thotë se nuk ka asnjë problem dhe se nuk i di arsyet e këtyre veprimeve, që ati janë thënë se janë të policisë, por pret shpjegimet e tjera. Policia thojnë, na se dim halo eksakt, kanë orë të shpjegje me kontrol, pa asnjë lloj informacionit. Unë punoj në Malzi. Kur më ka marrë nusja në orën 5 sa hoti se kanë orë kontrol policia, pa as policë zonet, as kërplak, dhe me thonë, tesh dhonat janë se janë policia Shkodrës. Tëtë lejështë nuk janë. Thoj, do kanë orë me Moska, kanë tentu me thë drejtaren, kanë prish rjetin si kur e pot atje të porta, kanë prish një vend, mi fjallë, si e pot bukur mirë, edhe kanë bërtit tu, kanë tentu me hapë derën, nusja u ka hapë derën, ma më fundë si kanë thonë policia se kanë deshtë me thë drejtaren, edhe nusën e kanë mështetë për derë këtu. Kanë hy kontrol në shpi. Ishte sot polici zonës, se shkova te komuna, shkova onkova, polici zonës, tha, tu thamë se ke problem, tha se s'vinë mo. Tesh, s'vinë mo, unë punoj në Maltëzi, bile, në qo se dojnë mi po, shofin sistemin tims, ku punoj unë, e si punoj unë. Edhe sa herë, se vi herë një avë në shpi. Kristina Gjina i shpjegon situatën dhe të merrin e përjetuar së bashku me fëmijët e saj nga disa njerëz me uniforma policie dhe të armatosur, duke shtuar se ka konstatuar vetëm dhunën e ushtruar prej tyre për të hyrë brenda, por nuk mori asnjë përgjigje për veprimet e tyre. Dhe ishte i zhurm, një moment se që ashtë, kur policia shtetit, më thojnë fëmija, o, mam të drejtore, mam të drejtore, ula, prit më shtetit, policia shtetit, të ndujten me hapë derën, e hapa derën, më shtetin për derë, policia o njetë nëllë, dy hitën poshtë, ju ishte një hep, ashtojt, ose stajte në shpigim se për qasë, që sanë në... Ishte tërmatosur? Tërmatosur, me maska. Sa vetë ishë? Po të është paka shumë, 5-6, të ishin i to, një atra ishin marena, se për momentin ju shume... Ju thot një fjallë? Jo, as një lej fjallë, as veç policia shtetit. Policia shtetit, as një... Pajtën kontrol, dulën, ti është me të fmi, në në mosh, djallin e kanë shtëri për tokë. Normal se friksohet njëri. Stres, për gjë pa i bëgja kuj. Normal se është rane. Policia Lezhës ka bërë mendje se nuk është në dijenje dhe nuk ishin pjesë e operacionit, por nuk ka saktësuar për arsyet e këtij kontrolli në banesë, kur brenda saj ndodhej vetëm një grua me dy fëmijë të saj të mitur.